Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wa afdalu salati wa tamu taslimi alel mab'uthi rahmeta lil alamin. Falenderimi dhe lavdi takon krijuesit të gjithë të botrave, Allahut fuqiplot. Për shëndetje tona më të sinqerta ja dërgojmë njeriut më të pazavendësuar në rrezullin e tokës, Muhamedit alayhi salatu wassalam. Familjes, shokëve dhe të gjithë ato që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër dhe motra, ndodhemi në muajin e bekuar të Ramazanit, muajin me plot begati dhe mirësi, e në veçanti ndodhemi në pjesën e fundit, pra në 10 ditëshin e fundit të këtij muaji. Ajo që është karakteristike e kësaj dite, pra në ditën e 20 të muajit Ramazan, ndodhi një ngjarje madhështore islame, një ngjarje e cila ka lënë gjurmë të thella në historinë njerëzore, dhe mesazhet e kësaj ngjarje edhe sot e kësaj dite dhe do të marrin njerëzit mësime derisa të ekzistojë kjo botë. Pra Clirimi i Mekkes, pasi pejgamberi prej në momentin kur u shpall i dërguari i Allahut në vitin 610, ai ishte në moshën 40 vjeçare, për 13 vjet radhazi u mundua ta bind atë popull, por të paktën të besuan. Kështu që u detyrua që ai të shpërngulej nga Mekja, dhe kështu që u largua në drejtim të Medinës në vitin 622. Dhe deri në vitin e 8 Hijri, Muhamedi alayhis salam pati probleme të shumta me Kurejshët, zhvilloi edhe disa betejë. Kështu që ajo që ka lidhet me këtë, që ne sot do të flasim, në vitin e 6 Hijri, pejgamberi alayhis salam bëri një marrëveshje paqësore, marrëveshje 10 vjeçare, ku bën një armpushim në mes të palëve, dhe këtë e llogariti si një fitore të madhe. Edhe përkundër asaj, që disa nga shokët e kundërshtuan një pikë e cila ishte në disfavor të pejgamberit. Nëse dikush prej radhëve të Mekkes, prej kureshitëve, dëshiron të shkojë në Medinë të bashkangjitet radhëve të Muhamedit alayhis salam, sipas kësaj marrëveshje, ai nuk ishte të drejtë dhe duhej të kthehej në Mekë. Ndërsa e kundërta, nëse dikush prej radhëve të Muhamedit alayhis salam, prej Medinës shkonte në drejtim të Mekës, ai nuk pengohej, mundeshte ta bëjë këtë, që do të thotë që ishte në dëm të muslimanëve. Por pejgamberi e pranoi për shkak se ai ishte një njeri diplomat dhe një strateg i mirë, i cili u dinte mentalitetin mekasve dhe dinte se çfarë mund ndodhi pas një kohe. Kështu që edhe ndodhi vërtet ajo. Dhe tjetra, çka ishte? Prej fisëve arabe, kush dëshiron t'i bashkangjitet ose t'jetë në aleancë me Muhamedit alayhis salam, ai ishte i lirë t'jetë në aleancë me këtë. Kush dëshiron të t'jetë aleancë me Kurejshët e Mekës, mundeshte t'jetë. Dhe në mes dy fisëve, fisi Benu Bekër dhe fisi Huza, këto kanë patur një armiqësi shumë vjeçare në mes veti, po me nënshkrimin e kësaj marrëveshje ata u qetësuan. Mirë, po brenda 2 vitesh, fisi Huza ngriti një autoritet të madh dhe kështu filloi prap urrejtja. Në vitin e 8 Hijri, fisi Huza vendosi të shkojë të bëjë umren, pra të vizitojë Qaben. U ndalën në Mekë, i rregulluan ato çadrat e tyre dhe po flinin. Nufejl ibn Muavije ishte kryetari i fisit Benu Bekër. Ai hyri në çadrat e tyre dhe ka vrarë 3 vetë prej fisit Huza. Të tjerët filluan të ikin, disa me
vrapuan drejt Qabes duke menduar dhe ashtu ishte se në Qabe nuk do të vriten për shkak se ishte ndaluar gjakderdhja në brenda në Mesjidul Haram. Po, fatkeqësisht ata hynë dhe atje dhe brenda në Qabe kanë vrarë edhe 20 veta të tjerë, që gjithsej numri arriti 23. Shumica e Paris të fisit Huza u grumbulluan deri në 100 vet dhe filluan të bisedojnë se çka mund ndodhi mandej. E quhen Amr ibn Salim, një njeri deri tek pejgamberi në Medine, arriti brenda 2 ditësh. Dhe kur shkoi ky njeri te pejgamberi dhe lajmëroi pra çka kishte ndodhur, pejgamberi alayhis salam u skuq në fytyrë dhe i ra me shuplakat këmbëve të tij. Tha, do t'ju ndihmojmë. Dhe me njëherë filloi të bëj përgatitjet. Në anën tjetër njerëzit e Mekkes u grumbulluan dhe thanë çka do të bëjmë tash. Ebu Sufjani tha, do t'i kërkojmë pejgamberit, pra Muhamedit, që ai ta ripërtri përsëri marrëveshjen dhe ta shtojmë afatin e kësaj marrëveshje. Kështu që u nis Ebu Sufjani drejt Medines dhe takoi pejgamberin Muhamedin alayhis salam dhe i propozoi këto planifikimet e tyre për ta shtuar afatin e marrëveshjes dhe për ta ripërtrirë. Pejgamberi tha, nuk ka nevojë, se ne kemi bërë marrëveshjen dhe marrëveshja është një 10 vjet, 2 vjet kishin kaluar nga marrëveshja. Mirë po, u mundua ta bindë përmes Ebu Bekrit, përmes Omerit, përmes Aliut, përmes Osmanit, radiallahu anhum, nuk arriti. Pejgamberi nuk deshte të dëgjoj, për shkak se ai e dinte çka kishte ndodhur. Ky duke menduar se nuk di asgjë Muhamedi alayhis salam. Dhe pa sukses u kthye në Mekke. Pejgamberi shkoi në shtëpinë e tij, i tha bashkëshortës së tij Aishës t'ia përgatisi teshën e luftës dhe u nisën, i mori shokët në ditën e 10 të muajit Ramazan, u nis me 6.000 vet, shumë prej fisëve që kishin pranuar Islamin u bashkangjitën dhe me të arritur në Mekë, numri i tyre arriti në 10.000 njerëz. Pejgamberi alayhis salam i lajmëroi shokët e tij, Abbasin, që ta lajmërojnë Ebu Sufjanin dhe të shikoj se çka, sa njerëz ka. I detyroi të gjithë ushtarët të ndezin zjarr në Mekë që të shikojnë se çka po ndodh. Prandaj, vëlla dhe motrë nderuar, Allahu xhaleshanu e përmend në Kur'an në ajetin e parë të kapitullës Feth, inna fatahna laka fathan mubina. Ne vërtet të dham një fitore të qartë. Fitoria e pejgamberit ishte marrëveshja e Hudejbijës. Përkundër gjithë atyre maltretimeve, persekutimeve, kur i ndroi jetë bashkëshortja Hatixhja për shkak të bojkotit, i ndroi jetë Axhu Ebu Talibi, ja vra në luftën e Uhudit Hamzën, gjajën e pejgamberit, edhe shumë shokë të tjerë, edhe shumë vuajtje të mëdha. Pejgamberi e quajti këtë marrëveshje si një fitore. Mirëpo, kur e thyen marrëveshjen tash me të arritur në Mekë, ndryshoi dhe marrëveshja u prish. Hyri në Mekë pejgamberi. Mirëpo, i paralajmëroi të gjithë. Kush dëshiron që të shpëtoj, nuk do të sulmojmë asnjë. Ai i cili dëshiron që të shpëtoj letëri në shtëpinë e tij, të mbylli derën në shtëpinë e Ebu Sufjanit ose në Qabe brenda. Dhe hyri pejgamberi alayhis salam, i pastroi 360 puta apo ikona me të cilët ata i adhuronin në vend të Zotit, i pastroi ata pejgamberi, fali 2 rekat namaz, e preku gurin e zi në Qabe Hajarul Aswad
i bëri tavaf Qabes. Dhe e detyroi Bilalin të thresë ezan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Arkadaşım biliyor musun? Allahu Akbar. Që ky është dimensioni shpirtëror i pejgamberit, për shkak se fitoi e vërteta kundër të pavërtetës. Fitoi besimi kundër mosbesimit. Fitoi monoteizmi kundër politeizmit. Dhe e thirri Bilali ezanin. Allahu e përmend në Kur'anin famulart në kapitullin Isra, wa qul jaa al-haqu wa zahaqa al-batil. Thuaj, erdhi e vërteta dhe u zhduk e kota. Innal batila kana zahuqa, se e pavërteta është e zhdukur. Atëherë pejgamberi alayhi salatu wasalam hypi në kotrën Safa dhe thriti, lajmëroni të gjithë Mekkasit të dalin këtu përballë. Dhe të gjithë dolën dhe e pyeti: si mendoni që unë do të veproj ndaj jush? Ata ishin të habitur duke menduar që pejgamberi do të hakmerrej, se shumë prej tyre ishin aty prezent që për 20 vite e kishin maltretuar, e kishin dëmtuar. Por pejgamberi alayhis salam pas gjithë atyre vuajtjeve nuk kishte ndërmend që t'i hakmerrej me forcë, por qëllimi ati ishte të realizoj atë misionin e tij hynor, të aqoj mesazhin. Nuk ishte për qëllim ai që të sulmoj me armë apo t'i vrasi me shpatë, por qëllimi ati ishte që ai me zemërbutësinë e tij të hyjë në zemrat e kureshitëve të Mekkes. Dhe ju tha: Zoti ju falt, jeni të lirë, ju kam falur. I fali pejgamberi të gjithë. Dhe shumë veta në këtë ditë madhështore e pranuan Islamin. Njëri prej atyre që pranoi Islamin ishte edhe udhëheqësi i tyre, Ebu Sufjani. E pranoi edhe ai me realitetin. Dhe tjetri që pranoi Islamin ishte baba i Hazreti Ebu Bekrit. Edhe ai në këtë ditë madhështore e ka pranuar Islamin. Dhe në vitin e 8 Hijri fitoi e vërteta, u realizua kurora e të gjithë atyre vuajtjeve që i pati me çlirimin e Mekkes. Sepse Mekja ishte vatra e besimtarve, shtëpia e parë në rrezullin e tokës, që me këtë ai mundeshte ta vazhdoi dhe ta zgjeroi atë misionin e tij që kishte dhënë Allahu 20 vjet më parë. Dhe brenda 2 vitesh, nga viti 8 Hijri në vitin e 10, kur veçma u kompletua misioni i tij, pejgamberi e mbajti Hajjatul Veda, haxhin e fundit, dhe mbajti Hutbetul Veda, fjalimin e fundit, ku në këtë ditë Allahu ja zbriti një sure të Kuranit, Suretun Nasr, kaptina e ngadhnjimit, kaptina e fitores, që komentatorët kanë thënë se kjo sure i është kushtuar ditës së çlirimit të Mekkes. Bismillahirrahmanirrahim. Idha jaa nasrullahi wal fath. Kur erdhi çlirimi i Allahut dhe fitoria. Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Ai pe njerëzit se sy hyn në dinin, në fejen e Allahut, afwaja, grupe, tuf. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Madhroje, lartësoje Allahun xhaleshanu, wastaghfir, dhe kërkoj falje atij, innehu kana tawwaba, se me të vërtet Allahu është falësi më i mirë i cili fal. Të nderuar vëllezër dhe motra, pra nga kjo ngjarje mund të nxjerrim shumë mësime
mësimi i pejgamberit al-Islam, apo dimenzioni i tij ishte i faljes, i fali të gjithë ata. Kemi dimenzionin shpirtëror apo të besimit, që me këtë u thirr ezani i parë, u larguan putat dhe fitoi besimi kundër mosbesimit, fitoi e vërteta kundër të pavërtetës, monoteizmi kundër politeizmit, dhe kështu dimenzioni moral që pejgamberi al-Islam u tregua modest, nuk shkoi mendje lart, por kokë ulur, shumë i dashur, shumë zemërbut, hyri në Mekë dhe arriti të korri fitoren më madhore në historinë e tij, që ishte kurora e të gjitha vuajtjeve të tij që pati për këto 20 vite deri në atë ditë të Clirimit. Çka mund të mësojmë neve sot, vëlla dhe motra e nderuar? Nga kjo ngjarje edhe ne mund të mësojmë shumë. Fitoria jonë çka mund të jetë sot? Nëse kujtojmë këtë ditë, mësimi jonë për këtë kohë që ne ndodhemi është dhe ne duhet të ngadhnjemi, duhet të luftojmë të keqen, duhet të mbysim egon, epshin ton, i cili për çdo kohë, për çdo sekond, për çdo moment mundohet të na devijoj nga besimi i pastër. Duhet të jemi për atyre që të ngadhnjemi nga e të keqes, duhet ta mbysim egon ton, urrëtitjen, xhelozin dhe të gjitha veset tona të këqija, dhe të dalim faqebardh, të dalim fitimtar, të dalim ngadhnimtar, sidomos në këto 10 ditët e fundit, ditët më të mira të këtij muaji të bekuar, që i madhi Allah, inshallah, na i fal dhe na nxjerr faqebardh edhe fitimtar për hatër të kësaj dite që sot po e kujtojmë, pra ditës së Clirimit të Mekkes. Të nderuar vëllezër dhe motra, lut krijuesin Allahun fuqiplot, rinin ton në rrugë të drejta udhëzon, nga alkooli, bigjozi, droga, inshallah i largon. Lusë Allahun xheleshanu të sëmurët tanë të i shëron, pleqërit tanë të i forcon, të vdekurit tanë të mëshiron, dhe neve të gjithve që akoma jemi duke agjëruar në këtë ditë të bukur, Allahu edhe këtë ditë, edhe ditët e kaluara që kemi agjëruar, Allahu na e pranon. Vëllezër dhe motra të nderuara, qoftë një mësim dhe një mesazh pozitiv për gjithë ne kjo ngjarje. Në fund, më lejoni t'ju përshëndes me përshëndetjen më të ngrohtë islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begatia e Allahut qoftë mbi ju të gjithë, vëllezër dhe motra të nderuara, kudo që ndodheni në rrezullin toksor. Allahu ju begatoft, Allahu mirësi inshallah ju.